Përshëndetje shikues të nderuar të Klan Kosovës, jeni me magazinën zgjedhore. Në fillim ju njoh me disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Senatorët amerikan që erdhën në Kosovë, republikani Ron Johnson dhe demokrati Chris Murphy kanë vizituar Kosovën gjatë deklarimit të tyre para medjave. Senatorët thanë se këtu janë për të përkrahur popullin e Kosovës dhe të Serbisë, derisa kanë bërë thirrje që dialogu të vazhdojë. Banorët e Bresës së Fush Kosovës kanë protestuar duke kundërshtuar ndërtimin e objektit të gjykatës në fshatin e tyre, derisa protestë pati edhe në kryeqytet. Banorët e lagjës Regje Plusi protestuan kundër zhurmës që u vijnë nga kafeteritë. Kryetarja Alternativës Mimoza Kusari Lila sot është parë të takuar me ministrin e Shëndetësisë nga radhët e PDK Suran Ismaili. Nëse ajo do t'i bashkohet këtij apo ndonjë subjekti tjetër politik, do të sqaroj vetë Kusari Lila në magazinën zgjedhore. Kryeministri në detyrë i vendit Ramush Haradinaj sot gjatë ditës ka vizituar komunën e Dragashit, më saktësisht fabrikën për përpunimin e mishit Meka. Ai aty u tregua i bindur se është i vendosur që shteti 100% të shtrihet në tërë territorin e Kosovës, përfshirë edhe veriun e vendit. Veç ne kemi organizat në veri, po organizat politike, alianca që operon edhe në Albani, po në Leposavic, kur kemi mbajt takim me kolegë tonë të Mitrovicës edhe Trajonit, pra Boletini, Zveçani, Albaniku, Leposavici, Qabrat, të gjithë kanë qenë pjesë, edhe Gzimalushi, që është i Mitrovicës veret. Me shkue, me bo fushat gjedhore, të sërbë në veri, me thonë se qka do të bojmë për ta, nuk e dija, a do të mërida, a do të akon plan, po sa i përket veriu, po jemi të fokusuar edhe për veriu. Fushatën po e vazhdon edhe kandidatja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Vjosa Osmani. Ajo sot qëndroi në Drenas, më saktësisht në pargun e biznesit. Kronika në Vim na sjell detajet. Vjosa Osmani nuk po le asnjë ditë pa aktivitet në teren, ende pa filluar zyrtarisht fushata zgjedhore. Të mërkurën, kandidatja për kryeministre nga Lidhja Demokratike e Kosovës shkoi në Drenas për vizitë në disa kompani në parkun e biznesit. Këtu njoftua për punën dhe sfidat që kanë biznesmenët kosovar. Megjithatë, njëri po shpreson se këto ardhje të politikanëve nuk janë vetëm për vota. Vazh zuti që mos mbetet vetëm gjatë procesit para elektoral, sepse është gënjimi është edhe më i madh. Nuk ka më mbet. Ki drejt që pritshmëritë janë të tilla, po këto nuk janë gjëra që po i thojmë vetëm për hir të një fushate. Kjo fundit tha se programi i partisë së saj përfshin fuqizimin e bizneseve private. Barazi para ligjit, eliminim të çdo pengese, qoftë ajo procedurale, qoftë ajo praktike, të cilat sot i kanë bizneset, sepse ne e shohim zhvillimin e shtetit nëpërmjet sektorit privat, e jo atij publik. Madje thotë se do ta heq dorën e politikës nga biznesi. Do të japim fund praktikave ku shteti kërkon hise në biznese. Përveç me pronarët, Osmani bashkëbisedoi shkurt nga distanca edhe me disa punëtorë. Njëri prej tyre ja dha një premtim. Edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, njëherësh edhe kandidati për kryeministër i këtij subjekti politik, Kadri Veseli, sot ka vazhduar me aktivitetet e tij në kuadër të fushatës. Kryetari i PDK-s sot ka vizituar qendrën tregtare Albi Mall. Veseli bashkë me pronarin Tahir Humollin vizitoi disa biznese që operojnë aty dhe u takua me qytetarë të shumtë. Në të ardhmen do të krijojmë sa më shumë hapësirë edhe mundësi për bizneset e tilla që të zgjerohen dhe të punsojnë sa më shumë të rinj. Po ashtu, prioritet kryesor për mua është mbështetja e sektorit të prodhimit, që këto qendra të mushën me produkte vendore dhe cilësore, ka shtuar Veseli. Me një sektor privat të suksesshëm, ne mund të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për vendin tonë, ka shkruar ndër të tjera Veseli në Facebook.
Tani do të kemi një lidhje direkte nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, e cila së bashku me partnerin e koalicionit Partinë Socialdemokrate kanë mbledhur antarët e degëve dhe në këto momente do të kemi një lidhje direkte për të mësuar më shumë sa i përket zhvillimit pra të kësaj ngjarje. Por përgatitjet për zgjedhjet e 6 shtetorit. Sinergjia fryma që është krijuar në deg u vret edhe në tubimet që kanë qenë këtë ditë, po edhe në takimin sot. Mendoj se jemi plotësisht të përgatitur për këtë sfidë dhe siç e kemi thënë edhe më herë, jemi pretendent kryesor, ne mendojmë se do të fitojmë, por jemi ndër pretendentët kryesor për të fituar zgjedhjet e 6 shtetorit. Është një kombinim me të vërtetë që është komplementar. Pra atë që si edhe Alianca edhe PSD-ja nuk janë në konkurencë në mes vete, pra e komplementojmë njëni tjetrin në deg, në fushat të ndryshme për të cilat kemi punu, dhe tashmë jemi bërë gati edhe për tubimin e partë, të cilin do të lajmëroj edhe zoti Haradinaj, pra jemi gati me kandidatë cilat do t'i dorëzojmë në 6 shtator, dhe me thonë kërë është afati i fundit, i kemi përgatitur në të gjitha gjanat, programi është gati, dhe tashmë po e themi që po hecim sigur drejt fitores. Faleminderit kryetar, shpend, e lërume media, pra vërtet ishte një ndjenjë mirë me qenë me kolegë tonë, me kryetarët e degëve, dy partive, Partisë Socialdemokrate dhe Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, me shtabet zgjedhore, edhe me krijuar pra edhe një herë atë vlerësimin se po jemi të gatshëm për zgjedhje, jemi të gatshëm për përgjegjësitë që na presin këto ditë dhe njëkohësisht jemi fitues. Ku po them jemi fitues, ju siguroj që në organizimin ton, pra të përbashkët në koalicionin ton, janë fitues. Pra janë njerëz ngritur, janë njerëz profesionist, janë njerëz atëdashës, janë ata që e kuptojnë kauzën në të cilën ose situatën që ndodhet Kosova, mbrojtjen jo vetëm të tërësisë territoriale të Kosovës, por edhe të gjitha atributeve të shtetit tonë, të cilat me shumë sakrificë janë arritë, edhe do dim pra me ecë matutjen dhe tyra që na preshin pas fitores së zgjedhjeve. Me 7 shtator në Prishtinë, pra ne e nisim së bashku ofertën tonë për qytetarët e vendit, e do të kemi një takim për bashkët, aty do të parashesim edhe vizionin tonë qeverisës, por edhe kandidatët pra listën, kandidatët dhe porosit tonë që kemë për qytetarët. Ju falenderit me dhja. Po, po. Zotë Jaredina, në gjukata kushtetuse me sa e di sot, duka të fy një përgjigje një bërë me definimin e kompetencave të tyre? Nëse mui me ndalë të nëse ka rrëth teme, si falem pra rrëth zhjede, rrëth saja, ka di kushtë diska, e pasaj dhe të pejnë ato. A do të përshinë edhe kandidatës dhe janë në hëgjime ose kanë lidra ka grupe të të njësën për të vëtërë? Do të respektohen ligjet e Kosovës, pra ashtë si para shef ligjin e nuk bojmë për jashtim. Kemi një kod etik, mirë po të drejta që nuk e ndalon ligjit i kuj, e kemë pamur që një ndalu në eshi subjekte politike. Pra atë që para shef ligjin, nëse ligjit e ndalon një kuj me zhjerë ose me u zhjerë, e ne funksionojmë bashkë ligjeve në Kosovë. Ligjit e Kosovës duhet me avancu edhe ma shumë, pra që me qarqu e të situata. E, pa të. Po, Zotë Jadina, do të në shkuni pokën të vesiri për në korupcion, zotë Jadina, do të i Musava pasi jo, do të pasodin pa po, po jo? Kanë është të më fashë? Për në korupcion, cilë e pasë të ponjë për jo? Si që po, i? Po, po. Tani, ne po punojmë me i fitu zhjede, edhe profesor një koncept që verishe stash nuk është koha e oferta të tila për shfarë përndohin, pa nuk është për të më regullë qasja e tila. Dhe të korupcioni është prezent që 20 vjetë, edhe pak e pak kuptim kur fillo fushata me dalë në oferta të tila, pra është nga kanë dalë kush në 20 vjetë e funit me i kry detyra tona në luftën kundër korupcionit. A e para partia Socialdemokrate nuk do të nënshkruaj kodin e që ka paraqitur PDK-ja, jo pse nuk pajtohemi me përmbajtjen që të nënshkruajmë një kod të tillë, por mendojmë se PDK-ja nuk është kurfar pozite me caktuar standarde për dikën
për korrupsion dhe për luftë. Në qëfëse e kanë me seriozisht dhe ta vazhdojnë vetë, kanë shumë kohë për mu tregu për këtë domet që ju mbo Kosovës në këtë kohë. Prandaj, ne i përmbami kodeve tona, kodet të cilat i kemi respektu, edhe në aspektin e pastërtisë dhe luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizumë në përgjithësi. Sa i përket sondazheve, më mendoj që pak edhe jënë stërpërdorë, jënë banalizu, natyrisht ne kemi sondazhe tona të cilat i përdorim për të bërë strategjin më të mirë, për të pasë ku qëndroj më mirë, për të mobilizuar votuesit tonë, por në përgjithësi unë mendoj se do të ketë një vërshim të numrave, sepse nuk ka një standard etik të këtyre sondazheve. Për shembull, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, së paku kompanitë cilat publikojnë merren vesh që ka një kod etik se si publikohen sondazhet. Keni në Greqi ku janë të ndaluara publikimet e sondazheve në fushat zgjedhore për të mos ndikuar te votuesit. Pra, ne fokusohemi te sondazhi më i mirë, ai është i qytetarëve me tubime dhe me ndjekje të përkrahjes dhe votës, ne ja ofrojmë qytetarëve atë që kemi për të ofruar dhe sigurohemi që me 6 tetor ata votues tonë të dalin dhe të votojnë. Dhe po e them sot, nga këto takime që i kemi pas, mendoj se e kemi mobilizimin më të madh të strukturave nga secili pretendent parti koalicion tjetër dhe besoj që kjo është rruga jonë e sigurt drejt fitores. Faleminderit shumë kryetar. Do të e tha kryetari, ne vërtet jemi aktiv pranë matit opinionit publik në vazhdimshi. Kemi dhënë disa herë pikpamjet tona, edhe tashaj se ku qëndrohet. Fatmirësisht, lajmet janë të mira për koalicionin AKP-PSD, është lajmi mirë. Megjithatë, tani të paraqesim numra, po mendojmë se nuk na takon ne me hyrë në një garë tillë të numra, sepse është e pamundshme me mujt i konë me numra, se pas gjithë po japim lajme që bodojnë vetë njerëz. Po fatmirësisht jemi në pozitë qëndrushme. Sa i përket kompetencave, unë se kam dëgjuar ende vendimin, ne nuk kërkojmë kompetenca, asë unë asë qeveria që ka dhonë dhe reqe, ne kemi kërkua zhebje, edhe kemi kërku që mandati me u kry sovranit, pra vendimi sovranit që për fat ka ndohë, por Kosova nuk u gjanë me ndet asë një minut në vakum qeverisës, sepse shteti nuk u gjanë me egzistu në vakum qeverisës, edhe për këtë arsye unë atëherë kam drejtu e gjykatës kushtetuese, jo për hatët kësaj qeverie e timi, që i kam dëgju plot spekulime kësaj kohë, për fatë mirë ka ndodhë ajo që kam kërku në rrasën e dorëheqë që vendimi me ju këtë qytetarët, që të shkojmë gjithë, kështu pëndohë, njërë po vendin nuk u zonë mbetë në vakonë qeverisës, janë disa dëtyra qeverise që kanë bojnë me kujtestarit jetës, pa të dëtyra rëgjikohet vendi, unë s'kam gëgju me dezertu. Pra, kanë ndonë dorëheqje në basë kushtetutës, në basë ligjeve tona, po jo dezertim, jo me lënë vendin, pa për kujdesje në këtë temë që e bojnë jetën, sepse ashtu bëjë dhe vepër penale. Pra nëse e do vendin vakum, që dhe njësës bëjë vepër penale. Pra të ndëshkohësh, jo vesh për veprimin e gavun, por edhe për mos veprim. Edhe tani do të analizojmë atë që ka të gjetur e vendimit, nëse se endë si kam pa, më sigurisht e të deklarohëve me një qëndrim dhe fshet. Mersë. Dy ofertat që të përdojnë të gjithë se ju vinë pas për koalicion pas dhe vërë, ka gjithë e këllë e vendurë, ka të njëmë gratulë e prezentatë. Besoj se kur dolim parët, ne do të japim ofertat të tjerve dhe mund të pysnë ata. Falemdhejë. Falemdhejë qëmë, Melja, falemdhejë qëmë. Ndoqim gjithë shka pra nga konferenca e kreu të PSD-s. Shpend Ameti dhe Kryeministrit në detyrë njërësh kryetarit Aliansë për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Vazhdojmë me rrjedhën e edicionit dhe flasim tani për kandidatin për Kryeministër nga radhët e koalicionit Nisma AKR PD Fatmir Limaj, i cili u ka bërë thirrje liderëve të subjekteve politike që të mos bëjmë premtime të pambuluara në kërkim të një vote më tepër, sepse kështu po rrisin pritjet e qytetarëve. Kreu Nismës tha se forcat politike në Kosovë duhet të jenë të kujdesshme dhe të mos humbin në aspektin e premtimeve të mëdha para njerëzve në këtë muaj, duke u premtuar gjëra të cilat nuk arrijën më tutje. Lideri Nismës ka thënë se një parti ose një koalicion që fiton zgjedhjet me premtime të pambuluara, ajo qeveri është e destinuar që të dështojë sepse bëhet viktimë e premtimeve të veta. Ndërsa,
Në lëvizjen vetëvendosje pritet që të caktohen edhe kandidatët, emrat e kandidatëve për deputet të kuvendit të Kosovës, pra që vinë nga kryeqyteti në kuadër të lëvizjes vetëvendosje. Tani besoj se mund të kemë në lidhje direkte kolegën time Arbëresha Ukën. Nga regjia më konfirmojnë që kjo linjë në fakt ende nuk është gati, sa po të jetë gati, sigurisht që do të kemi një paraqitje të drejtë për drejtë për të mësuar diçka nga ky takim. Ndërsa Fondacioni Westminster për Demokraci dhe Instituti i Kosovës për Drejtësi kanë organizuar tryezën e diskutimit se çfarë kandidat ofrojnë subjektet politike në zgjedhjet e vitit 2019. Aty u tha se qëllimi i këtij projekti është ngritja e vedijes për qytetarët që të mos votojnë persona që kanë probleme me ligjin. Fitim Mulolli, drejtuesi i Fondacionit Westminster për Demokraci, ka thënë se partitë politike janë përfaqësues të qytetarëve dhe shfaqin moralin e tyre dhe personat që kanë probleme me ligjin, bien ndesh me këtë rregull apo me këtë parim. Betim Musliu nga Instituti Betimi për Drejtësi ka përmendur rastin e Zafir Berishës, kur këtij të fundit i u pamundsua gara për kryetar të Prizrenit. Ai tha se trendi i personave me akt akuzë në listën e zgjedhjeve është rritur që nga viti 2010 për të vazhduar në vitin 2014 dhe më pas edhe në vitin 2017. Ndërsa, Agjencia për Barazi Gjinore në Kosovë ju ka rikujtuar subjekteve politike të cilët garojnë në fushatën elektorale për zgjedhjet parlamentare, respektimin dhe zbatimin e ligjit për Barazi Gjinore të Kosovës nga neni 6.8 për përfacim të barabartë gjinor në të gjitha organet e legislativit që ato të përfshien në përqindjen prej 50% në së cilën institucionë. Agjencia ju përkujton subjekteve politike se një përfaqësim i barabartë gjinor në vendimarrje politike dhe legislative të vendit është reflektim dhe zbatim i drejtë për drejtë i Kushtetutës së Republikës së Kosovës. E ajo që Shpend Ahmeti dhe koalicioni AK-PSD-u deklarua se nuk do të mbështesë, pra që është pakti kundër korrupsionit i propozuar nga kreu i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli, duket se do të mbështetet nga Alianca Kosova e Re e Bexhet Pacollit. Madje kreu i AKR-s ka thënë se spastrimi i brendshëm i subjekteve politike ka qenë nisma e AKR-s. Ndjekim shkurtimisht një deklaratë të tij. Se cili njëri normal që ecë edhe vepron dikun apo diçka për Kosovën, duhet me di se ai duhet punoj me durt pasërta. Unë nuk di si duhet dikush me bo një pakt mos dvjedhëm. Do të deri tash pas mi vjedhë, tash mos dvjedhëm. Ose deri tash pas mi korruptu dhe mos korruptojmë. Normalisht unë e mbështet çdo pakt, por nuk besoj se duhet flitet shumë për një pakt. Ne duhet veprojmë si të tillë dhe s'kem nevoj para publikut në shkrujmë asgjë, për arsye se jem asisoj. E në cilësinë e ministrit të jashtëm të Kosovës, Bexhet Pacolli ishte pjesë e forumit të bledit që u majt në Sloveni. Atje ju takua me emisarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer. Ky i fundit kërkoi që Kosova dhe Serbia t'i kthehen tryezës së dialogut. Një diplomat serb ka pozitën kryesore në këtë tubim në Sloveni. Në fakt, Goran Svilanovic është një goqëri i debatit në forumin e bledit, ku po marrin pjesë ministrat e jashtëm nga 5 vendet e Ballkanit Perëndimor. Mes tyre është edhe i dërguari i ri i shërbas për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer. Ky bërim i diës nga pozita e re do të jetë më këmbgulës në kërkesa që Serbia të mos e pengoj Kosovën në skenën ndërkombëtare, ndërsa ky e fundit të heqë taksen e të kthehen bisedimet.
That means for the United States making clear that we expect that Kjo nuk kupton për shoqat që qeveria arshme në Kosovë do të jetë një partner i fuqishëm për ne, nuk kupton të jenë pro dialogut, të suspendojnë taksën, të rikthehen në negociata dhe të punojnë me qëllime serioze drejt arritjes së një marrëveshje. Gjithashtu nuk kupton të bindim Ivica Dačićin dhe Aleksandar Vučićin se kampanja për shënjohje ndaj Kosovës e helmon mbarvajtjen e negociatave dhe rrezikon që Serbia të shënojë fitore taktike për humbje strategjike që nuk është në interes të Serbisë dhe në interes të paqes në rajon. E pas kësaj, ai tha se SBA-ja do të inkuadrohet. Kur palët vinë në tavolinën e bisedimeve, këtu SBA do të kenë rol të rëndësishëm të bëjnë të jenë të angazhuar ndaj këtij procesi të ndihmojnë arritjen e një kompromisi, identifikojnë pikat e përbashkëta, si dhe pikat ku ka mos pajtime dhe t'i mbajnë njerëzit të fokusuar tek çmimi. Raportet e mira mes vendeve kërkoi edhe shefin e largim i diplomatisë kosovare Behgjat Pacolli, por kushtoi se Bashkimi Evropian po e pengon Kosovën në lëvizjen e lirë. So, when European Union... Kosova mbetet i vetmi vend në rajon i izoluar, ku biznesmenët, studentët e të gjithë qytetarët e saj nuk kanë mundësi të lëvizin brenda zonës Schengen pa mundimet që i përjetojnë dhe pa shpenzimet për viza. E pikërisht vendi që po ja konteston Kosovës shtetësin, po shfaqet përkrahës në heqjen e vizave. Kjo është diçka që vazhdimisht e kam cekur në të kaluarën, që Serbia e mbështet liberalizimin e vizave për Kosovën dhe gjithashtu mbështesin hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Edhe ministrët e vendeve tjera të Ballkanit thanë se vazhdimi i dialogut midis Kosovës dhe Serbisë dhe fëqinjësia e mirë është në të mirë të gjithë rajonit. E homologu sërb i Pacollit, Ivica Dačić, ka thënë se nuk është realistje që të pritet një përparim i madh i dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, por që bisedime pak më intenzive mund të fillojnë që nga dhjetori. Këto komenta i bëri pas takimit të së martës me të dërguarin e posaçëm Amerikan për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer në Bled të Slovenisë. Dačić për TV Prv tha se pret që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të bëjnë presion mbi qeverinë në Prishtinë për të hequr taksën dhe kështu të krijojnë kushte për vazhdimin e dialogut. Ai theksoi se më së shumti me Palmer bisedoi për dialogun Beograd-Prishtinë. Shefi diplomacisë serbe theksoi se Palmer ka qenë i pranishëm në Ballkan për shumë vite dhe shpjegoi se ai mbetet në postin e zëvendës ndihmës sekretarit të shtetit dhe gjithashtu do të jetë përgjegjës për rajonin dhe Ballkanin Perëndimor. Ndërsa, shefi i Dačićit në qeverinë e Serbisë, presidenti i vendit Aleksandar Vučić, ka thënë brëm në Medveç se Serbia gjithmonë ka qenë në favor të një marrëveshje dhe kompromisi për Kosovën, por jo që një gjë e tillë të bëhet dhe serbët të humbin gjithçka. Ai tha se të gjithë dëshirojnë që të thonë diçka kundër Serbisë dhe tani ata thonë se duan njohje të ndërsjellë me Kosovën. Vučić theksoi se ati nuk i intereson njohja nga Prishtina zyrtare, pasi Serbia është antare Kombeve të Bashkuara dhe të gjitha organizatave dhe institucioneve botërore. Ndërsa, dy senatorë amerikanë po qëndrojnë në Kosovë, Ron Johnson dhe Chris Murphy janë takuar me presidentin e vendit Hashim Thaçin. Gjatë deklarimit të tyre për medje, senatorët thanë se këtu janë që të përkrahojnë popullin e Kosovës dhe patën një mesazh të qartë për qytetarët e Republikës së Kosovës që dialogu me Serbinë të vazhdojë. Ata gjithashtu inkurajuan qytetarët që të marrin pjesë në mënyrë masovike në zgjedhjet e 6-tetorit. Tani do të ndjekim të ndara dy nga deklaratat pra të përfaqësuesve amerikan në Kosovë dhe fillimisht do të ndjekim deklaratën e Murphy-t dhënë pas takimit me presidentin. Ndjekim. Our friends of Kosovo. E para është reforma e madhe e brendshme që duhet bërë, angazhimet për sundim të ligjit e reforma në sistemin arsimor. E dyta duhet të ketë angazhim në dialogun me Serbinë që përfshin zgjidhje të vështira këtu edhe në Beograd. Do t'i themi gjërat e njëjta edhe në Serbi. Presim që dialogu të jetë kuptim plot dhe i frytshëm. Besojmë që të dy palët do e kuptojnë se duhet sakrifica për të normalizuar marrëdhëniet mes dy kombeve. Dhe në radhë, deklarata e Republikanit Ron Johnson.
Arritja një marveshje Kosovë-Sërbi do i hapte potencialet e sarmës. Jemi këtu të përkrahim popullin kosovar, por edhe të Sërbisë e rajonit. Duam që t'i shojmë ata të kenë sukses. Me 6 tetor Kosova dhe kosovarët dalin në zgjedhje. Ky është një proces ku njerëzit do shprehin pëlqimet e tyre politike. Kosova ka traditë të madhe për zgjedhjet e lira, ferë demokratike. Presim që kjo traditë të vazhdojë. Presim pjesëmarrje të madhe shoqërore në zgjedhje. E presidenti i vendit Hashim Thaqi sot gjatë ditës ka pritur familjen e rapsodit të njohur Dervish Shaqa. Atyre edhe u ka dërzuar medaljen presidenciale të meritave. Thaqi shtoi se Dervish Shaqa dha kontribut të madh në trashëgimin e vlerave kulturore dhe vlerave të larta patriotike me dekada të tëra. Ndërsa tani flasim për një shqetësim të disa banorve në bresje të fush Kosovës, ata po kundërshtojnë ndërtimin e objektit të gjykatës në fshatin e tyre. Pse po e bëjnë këtë, detajet në sjell kronika në vim. Makineri të rënda nisin punën. Ato që drejton prej punëtorve të kompanisë BSB po e përgadisin terenin për të filluar ndërtimin e një objekti që është i destinuar për gjykatë. Por rreth 300 familje këtu në bresje të fush Kosovës po e shohin si të parësueshëm ndërtimin në këtë vend. Çfarë gjykohet e mëre? Për kombe gjyku 7000. Do të gjykohet këtë të marrë dhe të mshirin burgë 10000 edhe neve atë. Tha që bile po thot se të lashen më të madhe kanë për më të vegjle që më nuk kanë se ku të arktohen. Është ndalë që në asfalt mi mjë të kërët. Së hoku, pëshirën edhe vetë, që të venë kanë pasë, që të marrë në mëramjë që të mi po, që kërë bu bresat të mija, të ndalën lujnë, mu s'kanë ku më shku. Mesajin e të mdhenjve e përcallën edhe të miturit. S'kena ku lujnë, dhe që të kanë me pru parkingin. Por jo të gjithë janë kunder. Po po gëzonat se që po dalë ka pak edhe tani po meti pa i kry detyrat. Me që makinerit nuk po ndalëshin me zitin e kësaj të mërkure, fëmijet lojnë vendosën të bojnë diku tjetër. Por edhe prej oborit të komunës u detyruan të largohen. Ku? Bile për këtë u angazhuan edhe autoritetet. Atyre ju bashkan gjetin edhe njësia speciale, por që nuk patë nevojë të ndërhyjnë. Në komunën e Fush Kosovës, thanë se pas zgjidhje nuk do t'i lënë banorët e këtushëm. Ku do të bëhet këndi lojrave? Një pjesë të caktume në këtë zonë ku janë këta banorët. A ka këtu hapësirë për më bo një parë? Sigurisht se do të gjindet një pjesë. Unë nuk mund të thanë tash se parë ku mund të jeti për masave të ndryshme, po një këndi lojrave dhe një hapësirë për këta qytetarë, sigurisht se do të jetë. Mirë po, Topalli nuk dha ndonjë afat kohor deri tek gjetja e kësaj alternative. Derisa për këtë nuk ka kohë të caktuar, janë 7 muaj të paraparë që punimet të kryhen për gjykatën themelore. Në objektin që kushton rreth 700.000 euro, që është investimi i gjykatës themelore të Prishtinës, shërbime posbanorëve të Fush Kosovës do të marrin edhe ata të Obiliqit. Protest pati edhe në qendër të kryeqytetit, banorët e Lagjës, qendra dhe të asaj Recep Luci kundërshtuan kështu zhurmën që u vije nga kafeterit që i kanë shumë afër. Detajet i ndjekim nga kronika. Nuk po mund të adurojnë zhurmën. Ndaj banorët e qendrës së Prishtinës, konkretisht të rrugës Recep Luci, dolën para ditën e së mërkurës të protestojnë ndaj atyre që po aprishin qetësinë. Shqetësimet nga kafeteritë e Lagjës, si që thonë, ata i kanë jo vetëm pas mesnate, por edhe gjatë gjithë ditës. Mereni me mend, aty ka të smur, aty ka njerë të moshuar, aty ka fmi, aty ka nxënësa, aty ka njerë që duhet pregaditën për punë, tjera, dhe gjitha këto aktivitete pengohen për shkak të këtyre kafeterive të zhurmës. Problemi i zhurmës është një problem që është në shqesu që gati një vit e gjysë. E organizatore e kësaj proteste thotë se nuk është hera e parë që po i paraqesin hallët e tyre, por se nuk po merr masa askush. Me kërkesën e banorëve kanë dalë për të shfaqur pakënaqësitë e tyre ndaj komunës së Prishtinës. Për zhurmat e kafeterive, të cilat i kemi adresuar vazhdimisht.
Pronarja e njërit nga lokalet ndaj të cilit është bërë ankesë, thot se respekton ligjin dhe se kjo protestë do të adresohet tek të tjerët. Nuk është një biznes i cili është hapur të dëmtuar qytetarët në asnjë mënyrë, domethënë për të aprish rendin dhe qetësinë. Mundohemi maksimalisht ta respektojmë ligjin. Klan Kosova ka kontaktuar nëpërmjet telefonit me shefin e inspektoratit në komunën e Prishtinës, Adonis Tahiri, i cili tha se në bazë të ligjit për rend dhe qetësi publike, të vetmit ata që mund të marrin masa për zhurmën janë policia. Në kuadër të 20 vjetorit të doganës së Kosovës, kryetari i Agjencisë Kosovare për Biznes Agim Shahini, si dhe drejtori i doganës Bahri Berisha, kam bajtur një konferencë të përbashkët për medjen me temën Dogana e Kosovës në shërbim të bizneseve dhe prodhuesve vendas. Kryetari i AKB-së tha se ndjehet i vlerësuar që dogana po bën vizitën e parë në AKB. Sipas tij, kjo vizitë ka për qëllim rritjen e bashkëpunimit të reciprok për të mbështetur të gjitha bizneset në Kosovë, derisa drejtori i doganës Bahri Berisha deklaroi se dogana do të vazhdojë të jetë përkrahase vazhdueshme e bizneseve në vend. Siç tha ai, në vitet në vazhdim dogana do të avancohet më shumë në përkraje të gjitha bizneseve. Derisa në repartin e neonatologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës ka lindur një foshnje me dy gjini lidhur me këtë rast të rallë, ka folur sot gjatë ditës mjeku Gjevdet Gjinovci, i cili tha se foshnja ka lindur para kohë dhe peshon 995 gram. Sipas tij tani foshnja po trajtohet në kujdesin intensiv, analizat dhe konsultat e nevojshme janë duke u bërë. Ky është sipas tij rasti i dytë brenda këtij viti që identifikohet me sindromën hiperbazike. E në vazhdën e aktiviteteve në shënim të 20 vjetorit të themelimit të policisë së Kosovës, stacioni policor Qendra në Prishtinë sot ka hapur dyert për nxënës të shkollave fillore, të cilët janë pritur nga stafi menaxhues i policisë së Kosovës. Kurse në të gjitha stacionet qytetare do të mund të vizitojnë policinë, Baki Kelani, zëdhënës i policisë së Kosovës, tha për medje se aktivitetet të tilla janë një mundësi e mirë e njohjes së policisë nga ana e publikut. E fëmijët që erdhën këtu u shprehën të gëzuar dhe të kënaqur me atë çfarë kanë në stacionet policore. E Instituti Demokratik i Kosovës sot ka prezentuar katalogun e çështjeve për komunën e Malishevës, ku përfshihen problemet me të cilat përballen qytetarët e kësaj komune. E gjithashtu ka bërë edhe prioritetet në disa çështje esenciale që duhet të përfshihen në planifikimet buxhetore të komunave për vitin 2020. Si rrjedhoje këtij hulumtimi, në këtë komunë janë identifikuar probleme në infrastrukturën rrugore, rrjetin e kanalizimit, furnizimin me ujë të pijes, transportin publik, gjendjen e shkollave, menaxhimin e mbeturinave, çerdheve publike dhe shërbimeve shëndetësore. Në bazë të anketimit për çështjen e kanalizimit del të jetë një nevojë imediate për përmirësim, pasi shumica e fshatrave dhe lagjeve në komunën e Malishevës nuk kanë qasje në të, e gjithashtu problem imediat për të zgjidhur është edhe çështja e furnizimit me ujë të pijes. Zyra e BE-së në Kosovë, si dhe forumi i iniciativës qytetare, kanë darë rreth 8.000 euro për 20 startupe në fushën e bujqësis dhe teknologjisë së komunikimit dhe informacionit. Drejtori i programit të këti programi në fakt, Kushtrim Luka, theksoj se ky projekt ka për qëllim që të rinjët të avancojnë në ndërmarsi dhe në punësim. Ky projekt është vazhdimësi e projekteve të financuara nga zyra e BE-së në Kosovë. Programi i parë që ka të bëjë me iniciativën të tillë ka rol social edhe në rajon, sipas tij. Ai shtoi se ky projekt është mundësi që të rinjët të përmirësojnë shtetin e tyre dhe të ardhmën e tyre. E një informacion i fundit vjen nga Partia Demokratike e Kosovës. Këta të fundit bëjnë me dije që Migjen Kelmendi,
gazetari, publicisti dhe shkrimtari i njohur, i është bashkuar Partisë Demokratike të Kosovës, e cila udhëheqet nga kryetari i saj, Kadri Veseli. Deri më tani nuk janë dhënë më shumë detaje sa i përket adhirimit të tij. Kujtojmë se Migjen Kelmendi u bë i njohur si këngëtar i rock grupit muzikor Gjurmët. Dhe kujtojmë patjetër edhe këngën Në Trem për Perzeren, si duket. Tani e tutje, Kelmendi do të udhëtojë së bashku me Partinë Demokratike të Kosovës. Këto ishin informacionet e pjesës së parë të magazinës zgjedhore. Tani do të shkëputemi për pak marketing për të rikthyer me bisedën në studio ku mysafire e kolegës time Linda Dedinca është kryetarja e alternativës Mimoza Kusari Lila. Kthehemi pas pak. Mirëdita zonja dhe zotrin, e kemi paralajmëruar edhe më parë se sot në intervistë do ta kemi zonjën Mimoza Kusari Lila, e cila është kryetare alternativës. Zonja Kusari, mirë se erdhe në magazinën zgjedhore. Faleminderit për ftesën dhe mirë se u gjej. Do ta nisim këtë intervistë padyshim me atë çfarë ishte sot në për të gjitha, pothuajse në për të gjitha mediat, një takim i juaj me nën kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Uran Ismaili. Na shpjegoni pak çfarë do të thotë kjo. Çka nën kupton kjo? Zdi si ta përshkruin në atë kontekstin që ta kuptojnë gjithë që unë Uranin e një shumë vite ma parë prej kohës kur kam qenë ministre, ky ka qenë këshilltar tek atëre ministri Stavileci dhe natyrisht që në një ftesës e në një thirje për me bisedu mitësisht i përgjigjen pozitivisht një eci si kur ju kam përgjigje dhe kolegve tjerë në politikë. Çka ka qenë? Ka qenë përveç bisedës në raport me situatën dhe procesin zgjedhor. Tisa edhe ka qenë një... nga zoti Ismaili, apo jo? Po, edhe naturisht është bën vend publik, shtu që nuk ka pas tendencë me u taku fshet, që edhe me publiku si diçka spektakolare. Ka qenë një takim cilin prej diskutimeve cilat i kom pas me parti tjera, është ofru Partia Demokratike e Kosovës që të kemi hapësirë në listën zgjedhore të kësaj partie. Natyrisht që tashë duhet shkohet në kuadrë të listës, por me listën ose me njerëzit të cilët alternativa i propozon për kandidat për deputet dhe natyrisht me pastaj autonomin e vendimarjes në raport me aktivitetin e matutjeshëm pas zgjedhjeve në kuvendin e Kosovës. Kam dëgju propozimin dhe natyrisht që kam shpreh mendimet e mia dhe ato të cilat duhet të jenë pjesë e diskutimit me organin udhëhecës të partisë. Ajo që kam duhet të them është se gjatë këtij procesi zgjedhore kemi vrejt një fryrje të vazhdueshme të pritjeve në gjitha anë, domethënë se cila parti don me e kriju pritje diçka që nuk përkojnë me realitetin, qoftë njëna në luftë kundër korrupsionit, tjetra në luftë me çkapjen e shtetit, tjetra në zhvillim ose në të arriturat, edhe me të vërtetë që duhet të rrim në një rafsh në cilin e kuptojmë se na gjithë jemi të këtij nën qielli, edhe që me bisedu ose me i trajtu temat e problemet nuk do më thonë se do mos dëshmërisht kime qenë në një list, ose që do mos dëshmërisht dikush e ka shkupin magjik me i regulu gjonat. Unë po shpresoj që pasit kryet krejt kjo pjesë e dorëzimit listave, mandej do të kemi, edhe pse s'po duket ashtu, po do të kemi një fushatë moderume dhe një proces formimit institucioneve jo si kur përvoja deri më tash. Po, dhe, zonja Kusari, a kishte kërkes edhe për koalicion që e kishim afatin deri të pramëtën që shkoj? Apo jo, nuk ka pasë, nga, fakt... nga PDK erdhe vetëm për list, jo edhe për koalicion, po, s'kishte fara praktisht? Në fakt, duhet të jem e drejt për drejt edhe të regoj se për arsye se ne kemi qenë në biseda vetë me Lëvizjen Vetëvendosjet, gjitha partitë tjera e kanë nënkuptu se alternativa shkon në koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje. Dhe ka qenë një ndryshim i qendrimit. Dhe nuk ka pas as interesim, ndoshta duke parë që ju jeni në bisedime me Vetëvendosjen. Po, edhe unë ato e kom bërë publike për arsye se krejt këtë proces asnjëherë nuk kom tentuar me shef ose me konsideru si një proces që ti bëj unë marrveshjen këtu, edhe mandej ta kam edhe planin B në rast se ndodh kjo ndodh diçka tjetër, se domethënë gjithë kemi pas një bindje që
prej bashkëpunimit në kuvendin e Kosovës, te bashkëpunimi pastaj në një program të përbashkëzëdor me disa parimet përbashkëta mandej në një listë dhe në një koalicion zyrtar. Përderisa janë afruar fatet për koalicion dhe ka mbetë vetëm më pak se 24 orë për dorëzimin e listave, unë kam pas takimin e fundit me kreun e vetëvendosjes Albin Kurti dhe ai aty më ka komunikuar atë që nuk e kom prit, që lëvizja vetëvendosje vetëm nëse arrin marrëveshjen me LDK-n, cilën dihej deri në orët e fundit nuk ishte e sigurt a do të arrihej, mundet me përfshi alternative, në të kundërtën alternativa mundet të marrë me disa kandidatë dhe më bë pjesë e listës. Çka atëherë ka qenë befasi dhe natyrisht që në një farë mënyrë e rrezikon kredibilitetin e një raporti matutjeshëm, se nëse ka ndryshim çndrimeve. Po pastaj flasim për vetëvendosjen që nuk arrit diçka që ishte pritur nga krejt qytetarët. Për shkaktimin e opinionit publik, po. Çka konkretisht ofroi zoti Ismaili? Nuk kam kërkuar alternativë. Po, tash duhet të jem krejtë sinqert për arsye se aty çka do të thënë nuk ka pas specifika. Kemi folur për termat përgjithshme, ato të cilat natyrisht ai dhe Partia Demokratike kanë konsideruar se që mund të jenë interes për ne, që me pas subjektivitetin ton, me pas do të thënë listën normal tonën dhe të tjera që mund të diskutohen në raport me programin, por që unë nuk kam kërku asgjë, as detaje më tepër, as kom negociu, dhe vetëm kam thonë se natyrisht e vlerësojnë kësi raste, si so, i takon. Nuk e kemi diskutu fara, as nuk e kom pyt, ka thonë që me një listë alternatives, por nuk i kom diskutu numrin konkretisht, për arsye se konsideroj që kjo si temë në ndryshim të kursit aq të madh, domethënë prej diskutimit në raport me lëvizjen vetëvendosje te diskutimi me PDK-n ose me njërin prej partive udhëhese, për cilat ne kemi punu për me shkurtu mandatin qeverisës. Domethënë nuk mujon me thonë është politik, është hajtë sa me qenë në një listë, hajtë sa me hyjmë proces zgjedhor dhe tash vazhdojmë ndryshe, nuk i kom pyt fare. Është edhe zoti Ismaili mundet me konfirmu, s'kemi më fare detaje. Kosari duke ditë që ka afat vetëm deri të premten dhe kjo a nuk kupton që ju do të takoheni sërish me Uran Ismailin ose zyrtar tjerë të PDK-s dhe të flisni për detajet, me që thoni që s'keni po detaje deri tani. Është e vërtetë që është deri të premten në mesnatë. Dhe po, a do të takoheni? Mund duhet gjithashtu ta bëj publike se un kom pas takim edhe me zotin Ramush Haradinaj. Ai më kaftu, ka ndodh ditën kur ka qenë afati i për dorëzimin e koalicioneve. Atë ditë, domethënë që ne kemi ditë një ditë përpara unë kam marrë vesh se do të kemi koalicion me lëvizjen vetëvendosje dhe më njëherë pas kësaj më kanë ftu nga kabineti i zotit Haradinaj për diskutim, jam taku me to, nuk e kam bërë publike për arsye se nuk kam konsideruar që tash duna me dalë dhe me fol për gjëra që nuk ka pas arritje edhe ka qenë ofertë e hapur për koalicion. Domethënë me nënshkrim me logo AK, PSD dhe alternativë alternativa janë ofru, do më thonë duke i përfshi edhe pozicionet në listë, fushatën e përbashkët, ose zgjedhjen se si dojmë të bëjmë fushatën. Me gjithat, unë e kom falenderu njëjtë, për arsye se unë besoj për një njeri që kam bajt pozitë kryeministit dhe për cilën ka pas një opozit vazhdushme, edhe që vazhdimisht e kom kritiku, më ardhë dhe më ofru, me sigurit që nuk është bashkë krejtë e letë, i ka kalkulimet e veta politike, por për ne ka qenë, do më thonë, një përgjigje e thjeshtë për jo. Pastaj prap... Pse e keni refuzu? E kom refuzu për shkak se spari unë me ta nuk kam asgjë personale, e kom pas parimore në vazhdimësi, edhe kom konsideru që nëse kom pas vretja aqë serioze për qeverisjen edhe programin edhe tash me shku në mbështetje të kandidatit njëjtë për kryeministër, po për të njëjtin proces me cilin kom qenë kritikusja kryesore, konsideroj që nuk mundet më u zbërthy veç ose më u thjeshtu në ato më thonë, është politik, s'ka lidhje, ka qenë ajo në atë qeverisje, tash kjo qeverisje ndryshon. Dhe i keni jap përgjigje në takim me zotin Haradinaj me njëherë? Falenderu dhe i kom thonë që e vlerësoj, por jo i qëndroj besnike parimeve të mia, edhe që kom marrë për me të regu se ne bisedojmë me zveti, edhe pse jemi, kemi qenë oponent politik, prap vjen një kohë themi në thojë zarmë pushimit, ku ulem e diskutojmë. Kur presim e pas diskutime me shtetin armitësor, ne në me zvetje si parti politike, duhet me pas këtë dialog, edhe konsideroj që ndikon, nëse jo për këto zgjedhje, ndikon për një proces tjetër, në tardhme që Kosovë në presin shumë sfida, a i ka thonë, a i shbojt generos prapë, dhe ka thonë, nëse ndryshon mendje, na tregon. Do të thotë e keni ofertën e hapur edhe për listë në AK. Ka qenë tash po, ajo ofertë është rikonfirmuar edhe një herë, pasi që ka mbaruar afati që prapë mundej me vazhdu, mundej me shku me listë, edhe tash to dyjat kanë mbetur oferta të cilat janë prej të dy subjekteve që kanë qenë pjesë e qeverisjes. Dhe ajo që ka qenë për mua më e rëndësishme është që të qëndrojmë
po them prap besnik parimeve tona, edhe që të kemi një mendim edhe një vendim të qartë, edhe të mos bëjmë kalkulime të natyrës, me rëndësi është me pas mandatin, so me rëndësi politika, shumë është me rëndësi politika, shumë me rëndësi vendimarja, se në situatën cilën kemi ardhë dëshprimit përgjithshëm, është për shkak se ne në politik, ne po them përgjithsi, e kemi zbërthy që gjithçka në politik mundet me u përbi edhe është e lehtë. Por duke gjithë të besojnë që nëse e kanë dhënë besimin e tyre pse kanë prezantuar një politikë opozitare atëherë ai besim mos të tradhtohet, të thuhet se tash vjen një moment edhe na duhet gjitha me lënë në anë dhe me vazhdu rrugtimin që na konvenon ose që është më i lehtë. Dhe çka me PDK tash? Po të njëjtat janë të hapura dyat, edhe AKPSD dhe PDK. Unë mendoj që do kemi pasi trajtim serioz. Ne sot në fakt gjithë ditën kemi qenë me një grup të madh të përfaqësuesve të alternativës duke punuar programin qeverisë së bashkë me disa ekspertë dhe gjatë gjithë kohës, kohë pas kohë është ardhur kjo temë. Kemi lënë që të jemi në një bisedë ose në një takim enkas për këtë ose sonte ose nesër, edhe të kemi përgjigje meritore për të dy subjektet, në kuptimin që meritojnë të kenë një përgjigje përmbajtëse. Ore jo veç themi se kemi diskutuar dhe kjo është vendimi jon. Po them në ndërkohë është vendimi i vështirë i alternativës, se nëse shkojmë vetëm në zgjedhje është rreziku i mos kalimit pragut. Është një proces i cili rritheksën domosdoshmërinë për reformën zgjedhore në Kosovë, që gjithë kemë përfaqësimin e vetë, për shembul mund të kemë një elektorat në Gjakovë, në Pejës, në disa vende, a do tjeti mjaftushëm për 5%, edhe a është pastaj performanca që e bën gjatë gjithë kohës në parlament ose në qeveri, apo është struktura partisë që e ndërton. Se në vazhdimësi në proceset zgjedhore këto dyat po binë kundërshtime njëna tjetrën. Për shembul, unë kam qenë gjatë gjithë kohës aktive në media, ose kim bështetje, ose varet kërkojnë mendimin tënd për çështjet e caktuara kur vjen procesi zgjedhor në varet a ke punuar me strukturën ose a ke pas mjaftueshëm deg apo a ke pas klientelë mjaftueshme për me të shty mbi pragun zgjedhor. Prandaj nuk janë vendime të lehta, por të domosdoshme të mirën edhe shumë e rëndësishme që të shkojnë në bazë të parimeve, jo vetëm në bazë të kalkulimeve politike. Zyra Kusari, ju tha që e keni refuzuar zotin Haradinaj, mirëpo sepse keni qenë kritike ndaj tij, mirëpo ju kritike keni qenë edhe ndaj Partisë Demokratike të Kosovës. Megjithatë do të takuani me dikë prapë të kësaj partie që ndoshta mund të mos të keq kuptohem. Zotin Haradinaj e kam refuzuar, njëjtë e kisha refuzuar edhe PDK-n në lidhje të koalicionit zyrtar. Absolutisht, të dy ofertat janë shty pastaj për listë. Domethënë, të dyat edhe e AKPSD edhe e PDK-s janë oferta të cilat ata janë të hapura dhe gjatë gjithë kohës kemi kontakte në kuptimin e domethënë a keni shqyrtuar apo a mendoni se është diçka që mundem të vazhdu, që mos që të jem korrekte, për arsye se kam qenë kritike ndaj të dy palëve se mendoj që e marrin përgjegjësinë barabart për qeverisjen e cila nuk i ka sjell të mira vendit në këtë periudhë kohore. Po pavarësisht kësaj, do të thotë të dyjat janë ende të hapura dhe ju mund nga ana tyre janë të hapura, nga ana jon kemi shumë dyshime dhe po them për një cilën jeni përgjigje... më jo asnjërin me cilën jeni më të afërt ndoshta. Jo me asnjërin. Ose me AK-n i dini detajet, mirë po me PDK-n me që ende s'ka detaje. Po semi ti bu barazim të ofertave si në treg. Me lejoni vetëm të them se unë konsideroj që për korrekci kolegiale dhe politike përgjigjen ju japim atyre direkt. Unë s'po du me bo komunikimin për mes medjave me përgjigje për përfshirjen listë qoftë me AKPSD qoftë me PDK. Unë e konsideroj që për të dy palët e meritoj një përgjigje. Cilat janë kushtet e juja nga të cilat nuk të rriqeni, pavarësisht me kë vendosni që të shkoni? Kushtet në përgjithësi të alternatives, tash përdu me i hek emrat e partive politike në anën tjetër, që janë para ka të bëjë që të ketë përfshirje, do më thonë, të grupit të deputetve, do më thonë, ne kemi diskutu këto ma heret, do shta ka shku prej 7 dherin 10, ose prej 5 dherin 7, në varet prej, se dhe mrenda ka pas një, të them, një solidaritet shumë të madhë edhe një shtytje që ka një kompetenca të diskutimit antarët e partisë në atë që të kemi të arim një marveshje cila është përmbajtësore dhe prezenton atë që ka një kemi qëndru për ato vlera. Qështjet programore në te për të rëndësishme në raport me politikat medisore dhe zhvillimore, do më thonë zhvillimi qëndrushëm, por zhvillimi bazuar edhe në shëndetin publik. Konsideroj që deri tash shumë pak e fare nuk është bë në ndërlidhje të politikave mjedisore me politiken zhvillimore. Zakonisht kemi pas politikë zhvillimore në dëm të politikës mjedisit ose të shëndetit. Gjithashtu ka të baj me procesin e mbajtjes emrit, natyrisht tash është
vonë kuptimin e regjistrimit në KQZ, por në vazhdimësi pas gjatë procesit zgjedhor në fushat, me logo, me prezantim, me pjesëmarrje të barabartë në tubime, edhe natyrisht me pastaj mbajtjen e të drejtës apo lirisë për me vendos në formacionin e grupin parlamentar, në varësisht se sa deputetarin të kalojnë për zgjedhje në parlamentin e ri. Edhe gjithashtu, tepër e rëndësishme, ajo që ka në fund është basi çështje problematike midis neve dhe LDK-s, ka qenë ndarja e fundit të demokratizimit, po ajo është bërë problem vetëm pasi jemi dalë ne nga grupi parlamentar, që ne si parti që në vazhdimësi e promovojmë edhe punojmë për transparencë, që të kemi një transparencë drejt për drejt në shpenzimin e fondeve, por edhe të drejtën e shfrytëzimit të fondeve që janë nga buxheti i Kosovës dedikuar partive demokratike për demokratizim. Ajo varet sa është numri i deputetëve, aq edhe mjetet ndahen për partinë e cila bën pjesë në procesin zgjedhor, që në këtë rast duhet të jetë marrëveshje në mes të subjekteve, pasi që si marrëveshje me koalicion nuk mundet më moralizues pasi që ka kaluar fati. Po, ndërkaqë nga partitë tjera, do thotë që me vetvendosjen ka përfunduar diçka, s'ka mundësi bashkëpunimi edhe tek puna e listës. Për çështjet të bashkëpunimit me vetvendosjen, ne natyrisht që e shohim si formë të mirë bashkëpunimit në procesin pas zgjedhjeve, për procesin para zgjedhjeve. Te unë them të drejtën, duke qenë se kom pas kontakte të vazhdueshme me Albinin, kam kalon një shije të hidhur ndryshimi në moment fundit dhe mos marja seriozisht në momentin kritik për alternativen edhe për afatin. Edhe kur ekziston një thyrje e tillë që në fillim të bashkëpunimit, është shumë e vështirë me u rikuperu se thua se tash, do më thonë, ju keni nevoj për ne edhe këto janë kushtet që ne ju qesim dhe nuk ka ndryshim për këtëre. Ajo mendoj që ka qenë jo shumë parimore dhe jo e drejt për faktin se unë nuk jam kursy për muaj me radhë duke thënë se besoj në një bashkëpunim, në atë bashkëpunim, që mendoj që është një formë mirë, po jo vetëm alternativave vendosje, por gjithë krahu opozitar që të ketë një formacion të bashkuar. Dhe pastaj të bijem në një farë mënyre prej vetëm disa tekeve, se unë prapë mendoj që forma... Cilat ishin kushtet e vetëvendosjes? Po jo, ata nuk pranonin fare në nshkrim koalicioni zyrtar, do më thonë që vetëvendosja të ketë vetëm identitetin e vetë pa logot alternatives, pa emër të alternatives, do më thonë aty, po që t'jemi pjesë e listës, shkrijemi në listë. Dhe pse nuk ishin diskutuar këto detaje, zonja Kusari? Me mirë besimin se këto do t'jenë të nënkuptuara, pasi që e të diskutu si dy subjekte, nuk kemi qene duke diskutu vetëm si deputet ose në aspektin e shoqërisë, kemi qenë duke diskutu për arsye se në çështjet programore, çështjet e reformës shtetërore, domethënë ndryshimi domosdoshëm që duhet të vinë në Kosovë pas zgjedhjeve, çka është e rëndësishme të shtyhet dhe si sa do të jetë mundimshme reforma. Për këto jeni pajtuar. Për këto kemi diskutuar dhe unë e kam pas bindjen që ka pajtueshmëri, por e kam pas bindjen që ka gjithashtu edhe një dakordim për rrugtim përpara, ka shkuar aq lart sa kemi diskutuar njëjtë si kurse ka bisedu lëvizjave vendosje me LDK-n, jo një mandat, po dy mandate, me të njëjtën retorikë, ose të njëjtët fjali ka përdorë edhe me ne, që dhe më thonë nëse jemi bashkëpunimin, flasim jo për bashkëpunim për një mandat të qeverisjes, po për dy mandate, për shkak se gjithë e kuptojmë, në veçanti për mu që kom qenë pjesë e institucioneve, si nivelin qendror, si nivelin lokal, që një mandat nuk është mjaftueshëm për reformë të mirë fillt. Këto kanë qenë fjalë që kanë ardhur nga vetë, nga Albini Teku, nuk kanë qenë fjalë që unë i kom kërku, se na nëse hyjmë bashkëpunim kemi bashkëpunuar dy mandate, kanë qenë ai ato që i ka deklaruar. Tash kur të flet njeriu me kësi serioziteti ose me kësi sigurie, natyrisht që detajet sikur të kemi emri nëse koalicionin, nëse në nënshkrimin një listë barabartë nuk janë çështje problematike. Dhe këto i morët vesh një ditë para mbylljes së afatit? Po, këto janë komuniku në takimin e fundi që e kom pas me të, pak para mbylljes së afatit, do më thë një ditë për para, pas dite ka qenë, të nesërme në ora 12 ka qenë afati për mbylljes dhe tha që jo, vetëm nëse do një me qenë pjesë e listës, ashtu si që është thonë ma herët prej zyrtarëve dhe vendosjes për mes medjave, që për mu prapë ka qenë e pa drejtë, për arsye se unë kom qenë duke bisedu me Albini, nuk kom pritë që me më dërgu mesazhe për mes zyrtarëve tjerë, prapë po them që kjo është e njëjtë arsye që du të mbaj një korekci politike dhe me ofertat që jënë bënë nga partit që tashmë janë në dorëheqje gati se kanë qenë partit pushtetit, po që të pakten të japë, si me thonë, komunikimin edhe të drejtën e komunikimit mirëfillt njëjtë si kurse ata kanë respektu alternativen dhe mua në këtë rast në oferta që i kanë bërë për ne. Po, dhe në qoftë të se këto detaje ju do të, ose këto kushte televizijës vetëvendosje do të dinit disa ditë më herët,
prapë përgjigja juaj do të ishte negative, a po mendoj se kishte pas efekt tjetër. Do të ishte e mundur që alternativa prapë të shkojë me Lidhjen Demokratike të Kosovës si në 2017-ën? Po ka mundësi natyrisht se sikur të ishin gjithë pa përjashtim, do më thonë, prej zyrtarve të partive në pushtet, tek Lidhja Demokratike, tek antarët e PSD-s, tek qytetarët e tjeshtë, kanë mendu që është punë e kryme me vendosjen. Do më thonë, gjithë që kam komuniku, ose më kanë thirë, ose i kam taku rasisht, e kam pas bindjen që ne kemi mendu që i keni kryme ta. Do më thonë, është punë e kryer, pra ashtu se ka fillu shumë heret. Do më thonë diskutimi. Edhe natyrisht që sikur të kishte pas afat ma gjatë, të pak të në kemi mujtë me diskutu ma shtruar me partit të tjera, ose me pas një strategji në mënyrën, në formën, sësi. Prapë nuk jam, do më thonë, nuk jam pishmonë në një farë mënyre, kjo është këtë një përvoj politike, cilën po e marim si parti, ne i kemi 2 vjetë që jemi parti politike. Në raport me marveshjen, për shembull, vitin zgjedhjet e kaluara, para 2 viteve, kemi pas një përvoj të mirë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe pse kemi qenë pjesë e listës, tubimet, ata e kam pas logon alternatives, kam përmend alternative, në kam pas drejten, në fakt kam pas drejten, më kanë respektu se trajtu njëjtë, si kurse edhe 2 lider tjerë të partive tjera që kanë qenë në koalicion, kemi pas komunikim shumë korekt, bashkëpunim shumë korekt edhe gjatë kohës në kuvend, prandaj për mua nuk ka qenë indikacion ose alarm për ato që duash përpara me partinë politike mi trajtu këto gjëra për shkak se mundën me dështum fond. Tash është përvojë e re, tash për zgjedhjet e radhës jam shumë e sigurt që gjitha do diskutohen shumë më herët, por ma merr mendja që është gjithashtu edhe një mësim për ne që në aspektin e strukturës, prezantimit të programit edhe platformës të fillojmë shumë më herët. Ne kemi pas këtë programi zonja Kusari, a mendoni që do të përputhej programi juaj me vetë vendosjen, duke ditë se ata janë majtist? Po, ne jemi parti e qendrës, Parti Liberal Demokrate, dhe në basë kësa jemi edhe në finalizim tash të programit të qeverisës, ose programit të zgjedhur tonën. Mendoj që në kuadrë të sfidave me cilat po ballafaqohet Kosova, në secilin shtet në situata të tilla ka pas fleksibilitet partive politike në kuadrë të programeve. Ajo që ka qenë shumë e rëndësishme është reforma në rend dhe ligj në sundimin e domethënë në sundimin e të drejtës në fakt në Kosovë, kthimin e besimit në institucione, reformën e administratës publike kemi diskutuar mjaft gjatë. E kemi diskutuar domosdoshmërinë e zvoglimit të madhësisë së qeverisë, jemi pajtuar të dy parët në këtë pikë që duhet të ketë shumë më pak dikaster, njerëz profesionist. Kemi diskutuar gjithashtu format e reja të trajtimit ose dhënien e orientimit në zhvillimin ekonomik. Për ne tash është tepër e rëndësishme dhe i kemi shtyllë të rëndësishme të programit ton, programin mjedisor, politikat ambientaliste dhe vendosjen e atyre politikave si shtyllë kryesore e programit zhvillimor. Do më thonë, një të zhvillojmë ekonominë dhe pasaj miremi mjedisin, por çështjet mjedisore janë ato që përcaktojnë orientimin e zhvillimit ekonomik. Deri këtu kemi shku, përfshi këtu edhe politikat e punësimit, ngritjen e aftësimit profesionale këto me radhë. Do më thonë, kemi shku shumë ma shumë në substancë të programit çështjeve diskutimit me cilat ka pas përputhje se sa me formën e koalicionit e cila pastaj doli të jetë problemi kryesor. Po, zonja Kusari, ju bisedimet me vetëvendosjen e thamë që keni nisur shumë më herët me takimet me zotin Kurti, mirë po, a jeni drejtuar ka vetëvendosja duke parë që nuk ka mundësi një bashkëpunim me LDK-n, me që në 2017-ën ishit bashkë? Dhe keni, jeni trajtuar të barabartë në lidhjen, me Lidhjen Demokratike të Kosovës? Jo, në fakt, me vetëvendosjen, biles në kujtosë si kam fillu takimet me zotin Kurti, kështu në tamam, e di se kemi pas, dhe më thonë, ka pas interes për krimin një boshti opozitar, do të thotë që nuk o përjashtu këtu LDK-ja, por pastaj Lidhja Demokratike e Kosovës hyri në procesin e saj që ishte doli, do të thonë, më i komplikuar për secilin organizatë është, në raport me zgjedhjet e brendshme, të degëve, të nëndegëve, pastaj zgjedhjet e përgjithshme për kryetar të partisë, pastaj nominimet, dhe unë mendoj që më tepër çështjet organizative me cilat ka qenë preokupuar LDK-ja kam pengu ndoshta më herët me pas një diskutim me LDK-n, drejt për drejt. Edhe pse vazhdimësi e kemi promovuar dhe jemi mundu që nëse arrihet diskutimi midis LDK-s edhe VV-s, edhe natyrisht edhe neve si parti më e re dhe më e vogël, por që është e domosdoshme që të ketë një opozitë të bashkuar, do të ishte të ketë fituese për këto zgjedhje, do më thonë pa dyshim. Tash, në situatën cilën kemi ardhë, do tjetë një përqindje shumë e vogël që e bën diferencen e kush do të dali pari, cila parti ose cili koalicion, dhe po mendoj këtu është vlera shtuar e alternatives, këtu është vlera shtuar e interesimit, se edhe pse tash e kini, do më thonë e kini, shme thonë,
ironikisht, nëse i ndëgjon analizat ose i sheh debatet, Alternativa nuk është pjesë. Po në anën tjetër, në kuadrë të listës, Alternativa ka oferta prej partive në raport me atë se kush e mendon se mund ta ketë përparësinë në 1% shumë të vogël, e cila me të vërtetë bën diferencën e madhe. Domethënë përqindja e vogël kësaj rrade do ta bëjë diferencën e madhe për atë kush do deli pari. Ne nuk kemi kalkuluar fare, që e thash edhe më herët, në atë se të ngrisim si më thon atë far aftësi negociuese tonë në raport me vlerën e asaj përqindje të vogël, por dëshirojmë që e para të jemi prezent përmbajtësisht dhe e dyta të tregojmë se ka konsistencë në vendimarjet alternativa dhe në politikë bërjet alternatives. Po, dhe a nënkupton ose a do të rrezikojë Alternativa në rast se nuk arrin të pajtohet, të dakordohet me partit o me oferta të tjera të cilat i kanë ardhur nga partit të tjera, a do të shkojë e vetme? Po, kjo është varianti i cili nuk është përjashtuar prej fillimit, në momentin kur është thënë se nuk mund të kemi marrëveshje ose nuk do të arrihet kjo marrëveshje, kemi biseduar dhe jemi dakorduar që në rastin tjetër Alternativa shkon e vetme, duhet natyrisht jemi tepër kreativ, të bëjmë diferencën me program, nuk mundemi me konkuru me të njëjtin stil të partive të mëdha, ose të këtyre që po garojnë për vendin e parë. Për ne është shumë interesant që të kemi mobilizim të atyre njerëzve që për shembull nuk janë të majtë, nuk janë të djathtë, njëra është shumë e majtë, tjetra është më e madhe e vjetër si LDK-ja, domethënë si parti më konservative ose më e djathtë, dhe ata që me të vërtetë duan politiken e qendrës, politiken liberale, jo populiste, absolutisht asnjëherë me asnjë çmim nuk pranoj që zhvilloj politikë populiste sa për të thënë ose sa për qenë ose sa për vota, duke i ikur parimeve, vlerave edhe programit që e prezantojmë. E unë mendoj se duhet ketë mjaftueshëm njerëz të tillë në Kosovë që për të bërë për të kaluar një parti. Do të jetë përpjekja e tretë e një partie progresive pas Partisë Reformiste Ora, pas Ferit, që e bën nëse shkojmë vetëm të shtyhet ose të mundohet për të kalu pragun e lartë prej 5%, por edhe them edhe njëherë që kjo e tregon edhe njëherë domosdoshmërinë e reformës zgjedhore, që të mundsohet që të ketë sa më tepër divergjencë dhe zëra të ndryshëm, por të cilët e konsiderojnë se kanë një ide të qartë dhe një program të qartë për ta përfaqësuar në kuvendin e Kosovës. Dhe çka nëse nuk arrihet të kalohet pragu? Nëse nuk arrihet kalohet pragu, ne vazhdojmë aktivitetin politik, mendojmë që këto zgjedhje janë kritike, në veçanti për marrëveshjen finale me Serbinë, për dialogun, dhe mund të ketë edhe ndonjë vendim tjetër, por që prap aktiviteti politik duhet të vazhdoj dhe pas kësaj nuk e di se sa duhet tjetë ose si mund të shkoj mandati qeverisarshme. Sa është shtrirë Alternativa? Alternativa ka arritë të jetë prezente në 8 komuna, në 7 mdhaja, do më thënë në 7 qendrat kryesore të Kosovës, dhe gjithashtu të ketë degë në saj edhe në Vushtri. Pastaj të ketë një aktivitet në asamble, kur kemi fitu zgjedhjet lokale, kemi dalë me 8 asamblejës, dhe më thonë 6 në Gjakov, është bastion i Alternatives, pastaj një ka qenë në Prishtinë dhe një në Pej. Kemi një, dhe më thonë, degë dhe struktura edhe në qendra tjera, si që përmenda, por që tashmë është momenti i reflektimit mbi atë se sa do të pranohen, si do të shtyhet e përmenda programin, shumë pak po dëgjoj programe konkrete të partive politike, ende jemi në atë fazën e larjes së borxheve ose marrjes, si më thonë, mes partive, akuzave kundër akuzave, kush ishte në pushtet dhe kush e ka përgjegjësinë për atë çfarë ka ndodhur, por pak prezantim për të ardhmen. Ne sot e kemi pas një takim gjithëditor, do vazhdojmë edhe nesër në finalizim të programit dhe mendoj që mesi shtatorit do ta ketë Alternativa programin e saj të gatshëm edhe për ta publikuar bashkë me informata tjera për garën tonë. Deri atëherë që do të jetë edhe vendimi sa do të jemi pjesë e listës me një marrëveshje politike apo do të jemi vetëm në zgjedhje. Po, do dihet brenda pak kosh. Zonja Kusari, në këto lista, në këto programin e juaj nuk është zoti Ilir Deda. E përmendët më herët dialogun, a ka qenë ligji për dialogun në kuvendin e Kosovës, kur edhe nisi gjithçka ftoja e raporteve ndoshta, ose mos pajtimet e juja me zotin Deda, konkretisht? Jo, ka fillu më herët, ka fillu, po për dialogun ka qenë, ka fillu për pjesëmarje... Sepse ishte njëri e votoj, tjetëri nuk e votoj? Nuk e kam votu, po. Iliri ka qenë insistus që t'jemi gjithsesi prezent në ekipi negociator dhe t'jemi pjesë e bisedimeve në cilat kishte marrë përsi për PSD-ja, nëse kujtohet, dhe pastaj kur ajo nuk kaloi në parti, kur në kryesia Alternatives nuk e mbështeti, në fakt edhe unë kom kërku që mos të vazhdohet, për shkak se kom konsideru që bisedat nuk po janë të hapura
dhe nuk po ka, nuk është, domethënë ajo mbështetje ose ajo forcë politike e cila është menduar se mund të jetë me ekipin negociator, ai nuk është pajtu, ka domethënë ka refuzuar, ka qenë shumë i pakënaqur me degën, me mua, me të tjerët në parti, ka thënë që do të domethënë vazhdon me vendimet ashtu siç ai beson se është mirë. Dhe keni ditur që do ta votojë. Me nuk që kam ditur, veç e di se... keni diskutuar, që jeni pajtuar për të? Jo, absolutisht që jemi pajtu, por ai ka qëndru për me votu, unë s'kom qëndru asë në sal. Është e di se ligji ka kalu me votën e ti, ky ligj që u shpall pastaj antikushtetu, se dyer është futë në votim, i ka pas 60 vota, se nuk i ka pas as gjitha votat e shumicës, herën e tretë, Ilirje ka votu dhe natyrisht ka kalu, pastaj u shpall ligji antikushtetues, dhe me të tjerat mande ka vazhdu aktivitetin ka ardhë në mbledhjet kryesis pas 4 muajsh për të tregu për qëndrimin e ti, për vijat e kuqe që a i ka në raport me bashkëpunimin në parti tjera, në këtë rast ka qenë vije kuqe për të vetë vendosja, dhe kjo është komuniku, ndërsa në momentin kër kam ftu mbledhjen tjetër para disa jave për të bisedu koalicionet ka dërzu dhe dërheqjen, duke thënë se rrugët tonë andohen, dhe më thënë gjithë antarve të kryesis. Qëfar mos pajtime kishit para prakisht, derisa e erdhi qështja të ligji për dialogun? Ju s'ka pas, kryesisht ka qenë qashtja, do më thënë shumë është lidhë, shumë ka qeni i fokusuar në pjesëmarje në ekipi negociator dhe pastaj në procesin që është asociu me dialogun. Dhe fundit ka qenë refuzues të bashkëpunoni me vetëvendosjen? Po, ajo ka qenë e fundit, po mendoj që në organizime ose në subjekte në cilën ki njerëz më tepër, ki strukturë, të ketë kushte, këtë mënyrë ose fare nuk bën, është e vështirë. E di se shpesher në politikë janë disa gjëra cilat për ekipe, natyrisht edhe për organizatën, duhet të trajtohen ndryshe, të ketë më tepër durim, të ketë, ja, ndodhi që ne nuk e lidhe marveshën me vetëvendosjen, ndërsa e ka dërzu dërheqen ja ma parë, mu për këtë qështje. Pastaj, nëse synon me kriju një bështë për bashkët opozitarë, e në anën tjetër vendos vit kuqe për njërën prej atyre partive, do më thënë është kontradit. Pra ndaj po them që është më tepër po besoj qasja se sa që qatë shumë ka ndryshu sistemi vlerave mi disa saj se që ka ne kemi përfatsu ose që ka mendu i liri, por besoj që është kohë mirë për të reflektu për gjithë, në fakt të zgjedhje do të tjenë gjendjet na të regojnë, çfarë gabime kemi bë, po shihet se s'mundemi asnjëherë me të parën mi aqillu asgjë. Un po them përvojë institucionale kam bërë mjaftueshëm, tash përvojën politike si udhëhecse partisë, po e kuptoj drejt për drejt në këto dy vitet e fundit ndoshta pak më vështirë se saqë e kam pas, sa kam qenë nën kryetare në Aleancën Kosova e Re. Dhe është e rëndësishme që me nxjerr mësimet, por me e kuptu edhe domosdoshmërinë asaj çka përfasojmë. Se shpesh herë nëse analizojmë vetëm veten e parë, edhe them am konvenon me ndajtin politik, me siguri që un shumë thjesht do ta kisha sjell vendimin që ma lehtë kam jashtë politikë ke se sa në politikë. Por, kur analizon që është shumë e rëndësishme me pas, për shembull sot në takim me dy senatorët amerikanë, e vetëm ja grua në tavolinë si kryetare e partisë, me gjithë burrat, kur e mendon se duhet, do të thonë, për gratë dhe vajzat është shumë e rëndësishme pas më tepër për gra, e jo edhe ato pak që janë më u tërheq. Për shembull për mua ka qenë i dhimbshëm fakti që Aida Dërguti ka vendosur mos me kandidu, përkundrit fakti që është në një parti ose në një koalicion, partia saj që unë mund të jem nesër kundër dhe jam ndoshta oponent, por që fakti që mungon zëri grave dhe vajzave është e dhimbshme, se nëse në proceset tila vazhdimisht ne tërhiqemi, natyrisht hapësirën e zënë dikush tjetër, atër është tepër e vështirë që me jep shembul për një vajz tjetër me mendu në vendimarje, dhe kjo është tepër se flasim për gjysmën e popullatës. Prandaj shtyrjen përpara të procesit politik edhe të qendrimit alternatives, e shoh gjithashtu edhe me një mision tjetër. E shoh me misionin që duhet me pas sukses një parti cili në udhëheq një grua. Jo vetëm me misionin ku do të jetë mimoza ose a e ka më lehtë politik apo jashtë politikës. Dhe kur jemi te gra, zonja Kusari, e keni parë që kandidatja e Lidhjes Demokratike të Kosovës është zonja Osmani, krah katër burrave që po ashtu garojnë për të udhëhequr me qeverinë dhe pa dyshim se mbështetni sigurisht në këtë rast Vjosa Osmani. E kom prezantu edhe publikisht, unë s'kom bo asë një kalkulim politik, kur ja kom dhënë mbështetjen Vjosës. Bile kemi qenë bisedime me vetëvendosjen edhe kom deklaru që kom thëmë për mu fitore e grave dhe vajzave, edhe në lidhen demokratike, po edhe në Kosovë është vetë kandidimi. Tash, a do të fitoj, a do të jetë kryeministrja e parë grua, apo si do të dalë në garë me bura tjerë, është proces tjetër. Po, për fakti që kam rritë deri në kandidim, është shumë i rëndësishëm, është mesazh shumë i fortë për gratën politikë që të vazhdojnë të përpiqen dhe të mos heqin dorë. Dhe me që e vetëvendosjen, është folë për një koalicion të mundshëm LDK-VV, ju jeni konë që në këtë koalicion të jetë jo Albin Kurti, po Vjosa Osmani për kryeministre. Jo, nuk kam ardhë deri taj diskutim. Po, nëse...
do të ishte... Unë mendoj që këtë... Ne e pomë që për këtë post edhe nuk u arritaj koalicion. E vërtet, po mendoj që ka qenë midis këtyre dy partive, edhe mendoj që është fatkeci që nuk është arrit për këtë post, për arsye se është dhënë mesazhi i gabum të njerëzit, kur të dy partit kanë komentu, ose kanë kritiku të tjerët, ose qeverin në i kjetash që gjithë gjë po e bëjmë për post, për deri sa për karik edhe këta u prishën, do më thonë për një karik e reparit. Në mesin e këtyre dyve, në një koalicion të tilë, ju do të përkranit prapë Vjosa Osmanin? Unë mendoj që në koalicion të tilë, ma pak është pesha e kandidatit për kryeministër, për shkak se pa dyshim që do tjetë një person me kredibilitet, me vota, i dashur, popullor, për të gjithë, por është shumë e rëndësishme dakordimi për program dhe objektivat programore. Mendoj që aty ka qenë pesha ma e madhe diskutimit. Edhe me të vërtetë se ne jemi partije qendrës, por midis vetëvendosjes së majtë, më shumë të majtë, dhe LDK-së së djathtë, shumë ma kritike për mua do të ishte mos pajtushmëria për programe, se sa për kandidat. Do këtëm, pesha e diskutimi do duhet të ishte në atës se si jënë dakordu me i hyre formave shtetërore. Edhe nëse ato jënë dakordu, atëre kandidati për kryeministër do të ishte shumë ma e thjesht ishte konsensual në këtë rast, përshkak se anët, do më thonë, programet e dy partive kam pas diferenca. Dhe për ato ka qenë befasi për gjithë, për besojnë në Kosovë, që ajo, do më thonë, pësim mës me u arrit për një karik kur ma rëndësishme është fati i Kosovës ose Ardhmja. Edhe tash, ne, si partije qendrës, më themi se nëse këta janë shumë të majtë për ju, këta janë shumë djatë për ju, atër orientoni ka alternativa, një farë mënyre, do tjetë një formë edhe moto tjetër, nëse shkojmë vetëm, natyresht, alternativa planifikon që me i pas kandidatët në list, jo është do të tretë ngrua, por dhe më thëmë 50-50. Ashtu si që është kërkuar nga... Ndërsa, në fakt i bjenë të kundërtem, për shkak se nëse shkojmë vetëm, unë do t'i pri listës dhe i bjenë që me qenë qdo i dyti burë. Dhe më thëmë, ta shikojmë nga ana tjetër, se si duket gjinis tjetër të konsiderohet si të tjera. Dhe nëse i pri një listës, do të që do vetëm, atëhere i pri listës dhe besoj që partia ma jep edhe besimin për të kandidu për kryeministrën natyresht për bartë se të programit alternatives dhe gjithësësi 50% do t'jen gra. Alternativa, sot në Kosovë është e vetëmja parti, e cila në asamblejnë komunale nga 6 kandidat, nga 6 asambleista, 4 i ka gra dhe 2 bura. Për arsye se në listën për asamblejnë komunale në zgjedhjet e vitit 2017 në Gjakovi kemi pas 20 gra dhe 18 bura. Dhe më thonë kemi shkund kundërten ku sot diskutohet edhe në natë ciklet vihen partit politiki, ku me i gjithë këto gra që do të retin me vendos grua, ne kemi pa dyshim se do tjetë gjdoj dyti burë, dhe gra do t'i prinë listës, dhe natyrisht po edhe në nivelin lokal prap në zgjedhjet e radhës, do synojmë që të rrisim numrin e grave, jo vetëm me kuoten, por përtej kuotes që të fitohet ajo, si me thonë, të shijohet realiteti ku gratë me të vërtet kam barazi e jo vetëm për kuota ose për numra, por është reale forca e gruas në politikë dhe vendimarje. Dhe nëse do të kërkoni votën nga qytetarët për kryeministre, këtë do të bëni për herë të dytë? Kjo do tjetë po hera e dytë, kam qenë në vitin 2010, në fakt s'kom qenë bartëse, po kom qenë kandidate, me koalicionin që ka qenë AKR-ja, me PD-n, me ekipin e ekspertve EPS dhe disa parti tjera dvogla, kemi qenë nëse zgaboj 7 subjekte, entitete, por atëherën nëse ju kujtohet nuk ka pas fare debat për kryeministër, për shkak se kandidat nga PDK-ja ka qenë Zoti Hashim Thaçi, cili nuk pranon të dilte në debate televizive me kundër kandidatët dhe nuk mbaheshin fare të tila, ka pas vetëm debate politike si shpëmbahen tani. Flasim vetëm edhe pak për taksën në zonja Kusari, me që është diçka rëndësishme për dialogun vetëm e përmendëm. Qka duhet bëjë qeveria e re lidhur me taksën? Qeveria e Kosovës përfundimisht duhet ta ketë një vendim i cili lidhet në raportit me Serbinë. Dhe nëse është dakordim i përgjithshëm bashkë me bashkësinë ndërkombëtare, e njëjta bisedë ishte sot edhe me senatorët amerikanë, në fakt u përmend çështja e dialogut, por nëse është çështja e vazhdimësisë, duhet kjo taksë të përkthehet në reciprocitet. Unë kam qenë dhe jam i thotë reciprocitetit të vendosur në vitin 2019 për herë të parë në Kosovë. Ministre të Tregtisë dhe Industrisë dhe ka dhënë rezultatin e vetë, por ka qenë lidhur me objektiv. Kritika ime vazhdueshme, fillimisht
rekomandimi e pastaj edhe kritika për zotin Aradina i dhe qeverinë e tij është se kush do që ka qenë ideatori tokse, se ata pastaj fillun luftën me zveti se kush e ka ideu tokse, na ka qenë PDK-ja apo AK-ja, po si do qofë në cilin do rast. Dhe kjo po përmendet edhe gjatë fushatës. Po, tash është bërë edhe subjekti fushatës, që është keq në fakt, për arsye se flasin për interes nacional shtetëror, duhet gjendet zgjidhja dhe jo gara se kush ka të drejtë se kush është më patriotë më tradhtor në këtë rast, unë nuk dyshoj nacionin që ka dashuri për Kosovën, kuptimin raport me Serbinë, po të miret një mekanizëm i tillë mos dihet sakt. Çka ka qenë kritika, në fakt, spori rekomandimi dhe pastaj kritika, pse nuk e lidh toksin me një objektiv të qartë? Pse nuk ka objektiv të arritshëm? Të thuash se Serbia duhet ta njohë Kosovën, pastaj heqi toksin, është që të thuash se s'kam nevojë të marr pjesë në dialog. Për arsye se dialogu është për ta ardhur të njohja. Ndërsa nëse lidhet me objektiva dhe ka shumë, domethënë ka shumë dëme që sot Serbia, sot e kësaj dite jashtë kakton Kosovës, qoftë në mosbatim të marrëveshjeve paraprake, qoftë në lobimin që po e bën në arenën ndërkombëtare për tërheqjet njohjeve, edhe format e tjera të pengesës së Kosovës në antarësimin në organizata ndërkombëtare. Qeveria e Kosovës është dashur që në vendimin e saj të ketë një objektiv. Dhe ajo form e komunikimit edhe në bashkësinë ndërkombëtare do e zhvendoste pastaj presionin tek Serbia, ti thuhet se duhet të arritësh këtë objektiv në mënyrë që të hiqet taksa ose të ketë reciprocitet për problemet, për shembull, për automjetet që lëvizin brenda në Kosovë njëjtë sikurse për automjetet që lëvizin në Serbi, për lirinë e lëvizjes së qytetarëve, për hapësirën ajrore, për gjitha ato probleme për mosbatimin e marrëveshjes energjisë, të gjitha ato probleme të cilat vazhdimsisht shkaktojnë të lashe për çdo ditë. Përkundrit faktit që taksa, këto të lashe janë ende për sesin e qytetar të Republikës Kosovës. Dhe pse mos me zgjidh këto probleme me një mekanizëm të tillë, tregtar në këtë rast, po të kthyer tërësisht politik në një mënyrë që është e pranueshme dhe që nxjerr Kosovën si fituese. Se Kosova është skaju në një farë mënyrë, është marginalizuar prej vendeve tjera, të thonë se vendi problematik është Kosova, duke u harruar fakti se ata që kanë shkaktuar krime dhe gjithat dhimbje në Kosovë janë është Serbia, gjenocidi dhe politika atyre gjenocidiale me vite të tëra është e orkestruar prej Serbisë dhe prej shtetit sërb. Faleminderit shumë zonja Kusari që ishit pjesë e Infomagazinës. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit dhe juve shikues të nderuar, rita ku e ministër.